Të shumta janë problemet e peshkatarëve të Vlorës, por ato më emergjente sipas tyre janë mungesa e subvencionimit të naftës dhe ndërtimi një shkalle për ngritjen e anijeve gjatë procesit të remontit. Peshkatarët tregojnë se një herë në muaj udhtojnë në vendet fqinje për të furnizuar me karburant, pasi e gjenë me tarifa më të ulta. Vend gjitha lekët tona vjen në Greqi ose Itali, ku nafta jon vetëm mal të zi e kthehet prap bliet. Ja po ne. Po blini ju? Ne në Korfuze marim këtu në Greqi. Po pse është ndaluar bliet Shqipëri? Atje janë tarifat më të vogla në Aleverdis. Shteti shqiptar do të subvencionojë, domethënë që ta japi me si ai e bujqësisë, na japi edhe neve. Në fakt, ju e blini më lirë në shtetet fqinje sa në Shqipëri? Shumë më lirë, shumë më lirë, shumë më lirë. Pse mos na japin këta? Të tua subvencionojnë? Ta, patjetër, patjetër, me subvencionim na japin këta. Këta nuk e luajnë çimin për këtë punë. Rrira diku janë, kur i vin votat vir, kur ashtu ikin, çka kaç është. Sipas peshkatarëve, biznesi i tyre po shkon drejt falimentimit për shkak të shpenzimeve të shumta dhe fitimit të pakët. Ata shpjegojnë se nga mungesa e të ardhurave, edhe konsumatorët po blejnë gjithnjë më pak prodhime deti. Po, populli dihet që është pak si i varfër edhe çmimet detyrimisht do të përshtatesh tregut lekëve. Nuk ka asnjë port, as Durrës, as Shëngjinës, as Durrës kukun. Çojnë në Itali, barkin çojnë në Greqi, çojnë në Malzi. Ku jemi në Malzi, në Greqi, ne jetojmë në Shqipëri, nuk jetojmë atje. Ku janë lekët? S'ka lek. Sa kushton investimi kësaj shkalle? A është i shtrenjtë apo? Shumë i shtrenjtë duhet jetë, po shteti mund ta bëjë. Mungesa e shkallës që shërben për të ngritur anijet në triport mundëson vetëm kryerjen e merremetimeve të vogla të peshkareçave të peshkimit.